Të gjithë kemi vizituar qendra kryeqytetesh dhe qytete të mëdha në botë. Hapësirat publike, simbolikat e çdo vendi ndodhen në të gjitha qytetet europiane, ndërsa nuk mungojnë shatërvanët si hapësira dhe tregues qytetërimi. Edhe Durrësi, qyteti më i rëndësishëm në vend pas Tiranës zyrtare, e kishte një të tillë. Për shumë vite, Shatërvani ishte në qendër të qytetit, i fokusuar në memorien dhe celuloidin e kujdo që vizitonte këtë qytet, tërsa për dursakët, Shatërvani ishte një prej elementëve më të dashur të Durrësit. Tani më Shatërvani i braktisur ndodhet në një nga sheshet e kalatës së portit dhe mbetet në pritje që dikush të kujtohet për të. Një vepër e projektuar dhe realizuar nga arkitekti Kristo Sotiri në vitin 1930, Shatërvani u hoq nga sheshi qendror i Durrësit në janar të vitit 2015, vitin të cilin u krye projekti i rivitalizimit të sheshit Liria, dhe Shatërvani nuk do të ishte pjesë e tij. Para nisjes së projektit, Shoqata për mbrojtjen e vlerave të Durrësit dhe qytetarë protestuan duke kundërshtuar heqjen e Shatërvanit si pjesë e projektit. Dhe pse u realizua një peticion me 7000 firma të mbledhura kundër projektit pa Shatërvan, asgjë nuk u mor parasysh. Në fillim të janarit, Shatërvani u hoq dhe projekti u realizua pa të. Ndonse bashkia premtoi se Shatërvani do të restaurohej dhe do të vendosej në një tjetër shesh, objekti vazhdon të mbetet në kalatat e portit me gjithë vlerat që mbart. Festat e nëndorit janë momente reflektimi për të kuptuar vlerat të cilat kemi si komb dhe se si reagojmë përballë ruajtjes së tyre.